gjatë këtij viti 2023, sa persona janë gjetur, a ka shenja? Kështu, me territorin e Republikës së Kosovës, dikon janë rreth 12 lokacione që ndërlidhen me procesin e dëshimit të fatit personal të dukur, me po tham që ndërlidhen me shkallë dhe gërmime në lokacione tjera që pastaj nga ana ekspertëve konfirmohet që si rast nuk mund të ndërlidhet me rast të viktimave të luftës fundit, por janë rreth dikon 12 lokacione, edhe është e rëndësishme që dikon 50% e tyre, pra më shumë se 6 lokacione kanë rezultuar me gjetje të zhvarrosit të mbetjes mortore, përveç domethënë gërmimeve që kemi pasur mbi shtargjën, që është tash minimumi 4 persona ose gërmime DNA arban, rast që ka rezultuar me gjetje të zhvarrosit të mbetjes mortore në lokacionin e Mat apo në lagjë Matiçan të Prishtinës, edhe në këtë lokacion janë është Don gërmimi është kryer në kërkim të dy viktimave flutës që vazhdojnë të jenë nisen në personat dukur, janë zhvorosë do më mbetet mortore të dy personave, ka pas gërmime që pashtu kanë rëzumë e gjetë në komunën e Prishtines, në barezat të qytetit, Prishtines dhe më në agjën Arbria, të një personi, këtë lokacion për në Prishtin, në barezat të qytetit Prishtin, të këthejmi sërish besoj gjatë të viti, pashtu lokacion që ka rëzumë me gjetë dhe zhvorosë në mbetet mortore, ka qenë lokacion në Vedimirish, të komunës Mitrovicës, ose të komunës Veçanit, që është Nuk kam mundësi është pjesën dom për te ibrit, po nuk e po po jo nuk është dikon rreth 10 persona në Kosovës, por është nuk e di nëse shkon me komunë me Mitrovicë Veri apo komunë, po me sot si lokacion është trajtuar. Dikon 10 persona janë gjetur si vjet. Gjithsesi këtë rast po flasim gjithmonë me minimum